Të drejtën, shikoni, qeveria, koordinimin, po e she si proces binar. Do thot, ose nish, ose zero. Mm. E koordinimi dhe politik bërja nuk janë proces binar, po janë proces kompleks, ku nuk është ose-ose, po është edhe-edhe. Dhe ne jemi balafaqu, fatkesisht Kosova është balafaqu, me një situatë ku kemi pas një qeveri që shkon prej një skoj në skojnë tjetër. Do thot, prej skojt ku ne nuk i ndëgjojmë askë sepse jemi vend sovran i panvor demokratik, më demokratik në vend dhe sundimin e rendit e ligjit nuk e negociojmë askë, të një situatë ku qeveria të vetmin pozicion politik dhe të politik bërje se ko, ne po presim këfurin. Kjo është fatkecia këtë kësaj pune. Dhe ne jemi të insistu në atë që është legjitime për Kosovën si vend i pavarur, që ka një qeveri të zgjedhur nga populli vetë. Mm. E detyra asaj qeverie është që t'i përdor të gjitha mekanizmat që të sigurohet që ka sundim trendit dhe të ligjit në veri. Do thotë, në këtë situatë ku jemi sot, ne nuk mund t'i kërkojmë përgjegjësi këfurit. Këfuri ekziston në Kosovë si pas rezolutës 1244. Do thot, Euleksi nuk ka as kapacitet operacional me bo dishka në veri, sepse ne kemi kalu një periudhë 10-vjeçore duke insistu që Euleksi të izvogloj operacionet e veta, sepse kemi ngrit kapacitetet e policisë së Kosovës, kapacitetet të cilat policia i ka zbatu me sukses në vazhdimësi gjatë këtyre viteve edhe në veri. Dhe tani për një herë, ne përkthejmë në një situatë ku nëse shikoni deklaratat publike edhe të Oleksit edhe zyrtarëve të Bashkimit Evropian, ata po mendojnë se si të arrisin prezencën e Oleksit në veri. Çfarë do thotë kjo? Prandaj ne po kërkojmë që qeveria të shfrytëzojë kapacitetet e policisë së vendit, sepse veri është çështje e brendshme. Është përgjegjësi e policisë së Kosovës dhe qeverisë së Republikës së Kosovës. Në bashkëpunim, ne nuk po e anashkalojmë, nuk i thojmë kërkuim mos punon me këfurin. Që është ajo budallaki, më thon dikuj, jo ti mos e koordinon me këfurin. Kjo është procesisht kjo qeveria, e cila thot, jo pse na mi vet këfurin, pse mi vet këta, në fundit, jo që ne vesin, po ja lojnë këfurit punën e çështës e sigurisë në veri. Prandaj, ne po kërkojmë qeveria me bo punën e vetë. Mm. E puna qeverisë është mi shfrytëzu të gjitha mjetet në dispozicion, parimisht edhe fillimisht duke përdorë resurset e Republikës së Kosovës, e pastaj ato resurse ti komplementoj me resurse tjera të Oleksit, këfurit e tjera tjera. Këtë çka është nevojë, mirë po barikada duhet të largohen, sepse në të kundërtën, e tha edhe Shqipja, me drejt, këto janë grupe kriminali, ne gjithë po pranojmë që janë grupe kriminali. Dhe rezultatin e të rend, çfarë po thotë? Qeveria po dërzohet para grupeve kriminale. Kjo është mesazhi që del nga situata e sotme në veri. Do thotë qeveria Republikës së Kosovës, e cila vetë po thotë, këto janë grupe kriminale, po dërzohet para grupeve kriminale. A më të lutem vetëm në këto me vazhdu një pyetje te kjo,